Shefi i OKB-s lëshon alarmin, tregon me çfarë do të përballet njerëzimi, të ndërhyet më një herë. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres ka deklaruar se 10 miliona njerëz në 10 vende përballen me uri akute, kryesisht për shkak të konflikteve. Pa veprime të menjëhershme, miliona njerëz do të arrijnë në prag të urisë ekstreme dhe vdekjes, ka thënë ai në një takim të nivelit të lartë të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Guterres tha se mbi 30 milion njerëz në 10 vende janë vetëm një hap largurisë. Derisa konfliktet nxisin pjesën më të madhe të turistëve, tronditjet klimatike dhe pandemia COVID-19 po ushtojnë karburant flagëve, ka thënë ai. Saheli, Sudani i Jugut, Jemeni dhe Afganistani janë ndër vendet dhe rajonet më të prekura. Guterres bëri thirrje për grumbullimin e 5.5 miliard dollarëve fonde për të shmangur katastrofën. Drejtori ekzekutiv i programit botror të ushqimit tha se pandemia COVID-19 dhe një pandemi urie mund të rrisin numrin e njerëzve që marshojnë drejt turizmit, nga 135 milion në 270 milion. Ai e përshkroi kërcënimin si zibuke me përmasa biblike.